Isha se pse po e basha. Për çdo Isha tu ta ba. Gjë Greta është. Pse isha tu ta thon? Me tregu që deshte s'deshte, ta në heshtje. Nuk lënë asnjë fjalë temen pa i hap vesh, ç'a tha? Tani unë isha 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 tu ta bë dhuratë atë gjë. Po unë e di shumë mirë që këto kështu, kur flitet për diçka dhe shohin diçka. Isha tu ta bë dhuratë. Tash imagjino kur të marrën kur ta kur ta bash ti atë gjë, se ç'a do them unë për ty. Ça do them unë për ty? Ata do të kenë frikë se ti i vajzë që çohet e ban atë gjë, i bjen para kësaj, kjo s'pyet për kërkënd këtu. Dhe fiton autoritet. Edhe njerëzit të shohin me, me sy tjetër. Plus që kur them unë nga kunata që do doshin, do shtoj do fjalë tjera në mrapa. Dhe ndërkohë filloi i bie aty në fut e bjer, i hallakati ata, a di si jeti. Por ti s'don këtë, ti don këtë jo, variantin tjetër. Realisht, ti don, ti realisht, jo, ti don, realisht, ti don. Nëse do kishe pas njëjtën situatën time, a do ishe disi pak i frenuar në disa raste, domethënë nuk do ja thoje siç mund t'ja them unë, ku ta di Një robi të mirit e zëmë, që unë ja po, plas, nuk më intereson fare. Nga që mirë keq... E vetmja gjë që unë nuk e baj dhe s'kam ndërmend me bo, është që me fol me nëse, e para, dhe e dyta, me vu vedin në vend tam, as në vend kërkujt këtu. Po tani, unë jam tu të fol me letra të hapme, i kja fakti, i kja historia, i kja situata. Unë nuk kam kohë me hup. Po unë e po di që s'ke kohë me hup po ti, po shohim një herë se ça do jetë nominimi, kjo gjëja tani. Herën e fundit që kam thonë, herën e fundit që kam thonë, herën e fundit që kam thonë, Ti mos më qesh mu me ato sy, se të shohim. Unë qeshi, po e kam përballë, e kam përballë, e kam përballë kamerën, s'më shem. Po pra. Po po të them kaq, herën e fundit që kam thonë, e kam lojën e rëndë, ditë zeza do vinë për ju, kanë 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 17 vjet në këtë shtëpi. Shumë mirë ta kesh lojën e rëndë. Bravo. Kjo, kjo deshta. Shumë bukur, ta kesh lojën e rëndë. Edhe këtë që do ta bëj ty, si do jetë nesër mjes. Jo. Jo, nesër mjes do të Jo, jo. Kur të jetë prajmi, kur të jetë prajmi të martën, do shikoj ça do vendoset, si do jetë puna dhe pastaj do mendoj se ku është Luizi, ça bën Luizi tek tuk. Prajmi den edhe 48 orë. E di ça ndodh për 48 orë me ty? Pikërisht. Me ty? Nuk më intereson. Jo, nuk më intereson. Për momentin du unë ta sjell kështu. Vetëm se m'u përgjigje ti, vetëm se m'u përgjigje ti kështu, do ta filloj me ty. Jo. Direkt nesër mjes, me ty, meqë m'u përgjigje kështu. Sa është e drejta jeme dhe kam drejt me lujt e me po me fillu me këtë du, edhe ti. Po ça? Nuk ta jap. Pra, Që si, s'kemi marrë asnjë gjë tjetër. Ti vazhdo jetën tënde. U absolutisht. Nuk fare përgjigje. Më fal, ti ti.